Shyljevica, fshat Malor në rajonin e Shaljës, me dy shtëpi larg njëra tjetrës me kilometra. Rruga është shumë e dëmtuar dhe e pakalueshme tash para dimrit, kurse pas rreshjeve kjo rrugë deri në pranverë mbetet e bllokuar. Pas lufte u ndërtua shkolla, por është mbyllur para 4 vitesh dhe tash 5 nxënës të familjes Mehmeti kanë ndërprer shkollimin dhe jetojnë të izoluar në këtë fshat. Kanë kërkuar nga komuna krijimin e kushteve për shkollimin e këtyre fëmijëve, por diçka konkrete nuk ka pasur. Deri para 4 vjetë ky objekt ishte shkolla e fshatit të Shyljevic, por në mungesë të nxënësve kjo shkolla është mbyllur. Kishte 12 nxënës më herët, tash nuk ka asnjë dhe një familje e cila ka 5 fëmijë kanë ndërprer shkollimin në mungesë të kushteve për të udhëtuar derën e vështirë, kurse objekti shkollor mbetet i mbyllur. Fëmijë kanë 5, tonë 5 pare se kanë ndërprer shkollë. Madhja ka 16, djali ka 14, 12, 9, 6. Asnjë në shkollë. A keni kanë komuna, keni lypje me shkollë? A ti bejen kanë 4. Ka të sana thujnë me a gjithë një shpi, sa ka të hajtë shpi në gjoj, po në për shpi atë huja gjithë jetë asë shkanë. E tash kene e vendosë në mos viqë vishko? Tash kërkojnë. Që ka bojtë mija tash shpi? Tash kërë gjë heqë. Dhe qenë me qëtë. A dim në shkru me lecëzuhë të? Va kretë ka pak që ako mund, po të mos imi mësu vetë ka pak që të me shkru një. Shkolla e fshatit tash është bërë depo për ushqim të kafshëve, kurse 50 metra larg saj, 5 fëmijë të mbyllur në shtëpi dhe pa e ndier ambientin shkollor. Kjo familje problem edhe me ujit pishëm. Pjestarët e këfori sloven u asjellin ndonjë pikë ujë dhe ndonjë çokoladë fëmijëve. Edhe familja Haxhi Krasniqit jeton në kushte të rënda. Rruga e dëmtuar shumë pengon qarkullimin e mjeteve motorike në fshat. As traktori nuk bën punë, kurse i vetmi mjet për sigurimin e ekzistencës janë dy kuaj dhe një çerre nga druri. E vetmja mënyrë për të furnizuar me artikuj ushqimor apo për të kaluar këtë rrugë deri në Voshtre është me kuaj. Rruga është tepër e vështirë, ne po det udhëtojmë me këta kuaj. Kena hasë të kryetari, shko bëni një kërkes, shko bëni një ankes, kërkon heq, s'ka zgjedhje, s'ka vetë një mënyrë është në kualë. Ta shpritit shi i borë? Shi i borë, verë, dimën, veç me s'ta kualë, se këto qarkullëm gjithë në kapër, po se mjetët e traktorit, se gjithër të në kapër, se mjetët së qarkullojnë. Ky fshat me begatit shumë të natyrore ndikon që kjo familje të mbetet këtu, por kërkon kushte nga komuna e Voshtrisë që shumë herë ka premtuar rregullimin e rrugës, por në fakt kanë mbetur vetëm premtime. Pa rrugë, kur gjë nuk kemë, absolutikisht. Këta të rritë po ftofen, pa rrugë, nuk ka perspektivë. Po na duhet që shtu, jenë në orë pe qytetit, për me ju ikë ka pak do farë rëthonave, se të i po që po ngushtohet të rreth e gjithë shkake i punësis, fabrikat po mshelen, tana edhe në orë që tu për me mujt e me mbijetue, me që të bakti, me tokë. Edhe në këto kushte të vështira, ka familje që sigurojnë kafshatën e bukës. I tillë është edhe gani strana që ka mbjellur disa pemë dhe bimë të imta. Këmë pas mjedra, kepë, këmë pyrë pasëllë që shtu me që të sejrë që të që sësane. Për kushtet pak si janë të mira, që ashtë të rruga, të uji. Edhe këtë dimër do të gjithë fshatin Shyljevic të Voshtris pa një rrugë të kaluashme. Për shkak të mungesës të investimeve nga komuna, kjo rrugë është një gjendje të mjerueshme, ndërsa në stinën e rreshjeve, në të shumtën e rastave nuk mund të kalosh. Furnizimi me miell e gjëra të domosdoshme bëhet tash me kuaj, kurse gjatë dimrit kjo familje me vete merr një kazm dhe lopatën për të mbritur në Voshtrinë.